Po vazhdojmë rrjedhën e misionit mëngjesit, tash është koha për një lidhje direkte, që do ta kemi Milotin, e Miloti do të intervistoj Besa Luzha. Mirë mëngjesi, Milot. Mirë mëngjesi, Gonxha, mirë mëngjesi për gjithë shikuesit e programit mëngjesit. Kësa herë kemi zgjedh të jemi pranë objektit të Ministrisë Kulturës për një arsye të caktuar, për faktin se me rishikimin e bugjetit të cili është propozuar nga qeveria Kosovës, se cili do të shkojnë në kuvendin e Kosovës, thuhet se Ministria Kulturës do të ketë një bugjet më të vogël për 6 milion euro. Kështu që këtu pranë me kam edhe Besa Luzhën, e cila është një ose mirë e kulturës së Kosovës, e me cilë do të flasim rreth asoj se çka po ndodh kështu me këtë buxhet, edhe pse është i vogël zakonisht buxheti i Ministrisë Kulturës, edhe 6 milion më pak, është si mja hesh një dorë, po Besa, ja? Hajmë dirit, mirë më gjesë, mirë. Vaj, nuk po di mas arsyet pse, sepse gjithmonë ka pas edhe premtime edhe gjatë fushatës që kanë me pas investime të mëdha kapitale, është përmend ndërtimi i teatrit të operës dhe baletit pikrisht nga LDK-ja, nëse nuk gaboj edhe shumë kësi investime të tjera, edhe tashti zvoglimi i buxhetit për 6 milion, që nuk është pak, tash nuk e dim a do t'jena ato pikrisht nga investimet kapitale apo nga subvencionet që presin organizatat edhe artistët, por besoj që kjo do t'a dëmtën sektorin, sepse ashtu kështu ne gjithmonë jemi ankuar që ka pas shumë pak investime dhe shumë pak bugjete dhe disi në vitet e fundit ka pas me gjithate një rritje të dukshme. Nështë ajo shumë të madhe, po s'pa ku është vrejtë, dhe më thonë që prej vitin në vetë edhe trendi ka qenë në rritje, nuk po e di mas arsyet, në këtë situatë nuk po mundemi as me organizu, ndështë të ndoni e diskutim, po e shini që zhvillimet politike një farë njëre po ndikojnë që kultura ashtu kështu të jetë në fund të prioriteteve, por unë besoj që nëse shkon në kuvend, dhe më thonë rishikimi i bugjetit, do të mundemi ne si artistë dhe si organizatat kulturës që të ndikojmë edhe të bisedojmë e ta dhe të lëbojmë që kjo të mos ndodhë, dhe më thonë në kuvend besoj që do të ketë zëra që i përfaqësojnë edhe këtë sektor, edhe do të ndikojnë që mos të ndodhë ky zvoglim. Sa jëmë bashkë në këtë rast institucionet e kulturës, po flasim për institucionet e pavarërat kulturës, që t'jeni bashkë edhe që të kërkoni që ky buxhet t'jetë në nivelin si ka qenë? Unë mendoj që në këtë pikë të gjithë janë bashkë, sepse kom pa reagime të ndryshme nga artistë, nga organizata, të cilët e kanë ngritë zonin, dhe më thëmë, për këtë qështje, edhe po besoj që do t'jemi të gjithë bashkë. Ne nuk kemi ndo një organizim apo ndo një mekanizm i cili i përfshin të gjitha në një vend, dhe më thëmë, një farloj asociacionit për bashkët, mirë po besoj që me një kështu koordinim, dështë ta pak matë mirë, do të mundohemi që deputetet që janë në kuvendin e Kosovës, të cilët gjatë fushatës përshau kanë premtu posaçërisht vëmendjen në kulturë, janë disa, dhe më thonë, personalitetin nga të gjitha partit, të cilët po besoj që janë të hapur edhe të mirë kuptueshëm për sektorin e kulturës edhe do të shohim, dhe më thonë, që do të mundemi me ndryshu këtë situatë. Në anën tjetër, ne jemi në fund të mes qershorit, po themi, dhe më thonë, shkoj edhe ky muaj. Pesa shkoj edhe vite. Po, që të më thonë, ne gjitha festivalet ose organizimet kulturore ende nuk kemi marrë informata për subvencionet, për konkursin cilin kemi konkuruar. Dhe më thonë, nuk e dim a janë bërë përzgjedhjet, sa, si, kush, ende, dhe më thonë, nuk kemi informata. Në anën tjetër, ende nuk dim a do të lejohën ma tutje, dhe më thonë, koncertet, teatrët, festivalet e filmit, e pashë për shumë, Prishtina Film Fest e ka shty në gusht, ato që mbahën në ambjendet hapur, besoj që është ma letë dhe mund të realizohën, ato që i kemi shtyrë ne për tetor, nëntor, e që duhet të mbahën në ambjendet të mbyllura, do t'jetë shumë e fështirë me parashikusa, do të mundemi me mbajtë, edhe, dhe më thonë, kanë me të 3-4 mujë dhe në fund vitit, ndoshta edhe kjo është arsyeja pse i kanë zvoglu, po mundohëm kështu nga aspekti financiar me kuptu që nëse për shembull e analizon edhe parashikon që s'ke mundësi me i shpenzu
ato mjete, për shembull. Atëherë ridestinohen diku tjetër. Ridestinohen, sepse për shembull nëse po zona ato kanë qenë për investime mbi ku diun e teatro, të renovime ose teatrin operës dhe të baletit, ajo është nuk është domethënë një shumë e vogël, atëherë po supozoj që është shtyr për vitin e ardhshëm. Për shkak se nuk ka mundësi me u realizu si vjet. Për fund, besan që kanë që fëse do tjetë një shkurtim i tilë, do tjetë handicap për gjitha institucionet e kulturës, po flasim edhe ato të pavarura. Po mirët nuk e, thash, në fillim nuk e dim, cila pjesë është zvoglu. Nëse për shambo... Trashëgimia kulturore i ka diku 1.5 milion ma pak. Po, po për, më varë dhe më thonë për çka kanë qenë. Po them, nëse janë zvoglu nga subvencionet që nuk ma merë menja se subvencionet ashtu kështu kanë qenë, po them, të programuara, nëse janë hequr nga subvencionet, do t'jetë fështirë për organizatat, sepse ato presin, do më thonë, që të realizojnë aktivitetet. Nëse janë hequr nga pjesa e investimeve kapitale ose mallave shërbimeve që i kanë ministria për, si me thonë, shpenzimet e normalet tyre, kjo mund të jetë edhe pa efekt për shkak se ne po themi ashtu këtu jemi në fund të vitit dhe ato mund të ridestinohen në vitin e ardhshëm. Pra unë kisha pas qef vërtet me ditë, nështa me pas një organizim ose një diskutim në debat dikon në televizion që të përballemi, të pyesim domethënë përfaqësuesit e Ministrisë Kulturës dhe të shohim se cila pjesë një familje është zvogëluar dhe të shohim se çka mundemi me bë me ato që kanë mbetë. Themi edhe për këtë kohë të shkurt që kam bërë deri në fund të vitit. Sa faleminderit shumë që ndove kohën me neve në këtë mëngjes. Me kënaqësi gjithmonë për kulturën Milat, kurdo edhe kudo. Atëherë, Gunxhe, u munduam që diskutojmë rreth faktit se buxheti i Ministrisë së Kulturës po zvoglohet, mbetet tash tek deputetët e Parlamentit të Kosovës, të vendosin nëse po ose jo. E për këto duhet pritur edhe një kohë me zhvillimet politike të cilat po i shohim, do të jetë kohë e vështirë të diskutohet kultura kur e kemi një diskutim tjetër që tash e sa vite konsiderohet si primar. Lëtë fajnderit me gjithatë për këto informacione që i solle për shikusit e mëngjesit bashku me Besën, dërsa tash është koha